forcat të shumta policie që mbërritën gjatë mbrëmjes së kaluar në Kukës kanë zhvilluar operacione gjatë natës, të paktën sipas familjarëve që pretendojnë se të afërmit e tyre janë arrestuar dhe shoqëruar në policinë e Kukësit. Ende nuk ka një deklaratë zyrtare nga drejtoria e policisë së qarkut Kukës në lidhje me këto aksione, gjithsesi jemi në pritje të një deklarate të mundshme. Në orën 4 të mesit kanë na policia na në fut shtëpi dhe kanë kërku ditjen. Njëni i vogël janë është ardhes shtëpie, ka që 4 muaj. I madhi nuk ndodhi se ka shkuar në Tiranë mu pa pracën për varigjet. Edhe ka ndodhë gjithë të tuneli për i poli, që e ka ndalë makinet edhe anë nalë atje. Dhe ka ndodhë atje që tjetë, ka ndodhë në rrugë. Mi po, gjithë në vogël ardhes ma mërën policia dhe ka i të thotan, tash të nuk e di së kuam. Edhe në katët natës na qitën për shpoj, e kanë të marrë këtë edhe mu në veti, policia. Pse? Pse se ka shkun proteste të toni? Si u se dhënë, hajdi se gjallë, se në i të mjerë, pse se që një tjerë, se... Po, i se hajdi edhe ti, bile, kanë me, ase, këtë e marrë në ti, të nësë s'ka qenë. Tha shë, a dhënë e marrë dhe atje? Kur shka bo, gjo, leti marrë, nuk na duhet gjo e punë, një skenarën shku me shkatru asni gjo, sepse është pranë private, ja pranë e përbashkë, si thot, si thot ai shefi, ai gjati, basa është ati, si s'mduhet s'mije me atë pjesë, ne na duhet ajo pjesë ajo, na lera atë punë tonë që aty, këna dalë me protestu, sepse për ne taksa normalisht është 5 euro, është shumë barë rëndë,